kemi hadithet e pejgamberit alayhi salam, i cili thot: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Ai i cili beson në Allahun xhalla xjalaluhu dhe në ditën e gjykimit le ta nderoj ose le ta fisnikëroj fëmijën e tij. Në një hadith tjetër thot pejgamberi alayhi salam: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu." Ai i cili beson në Allahun dhe në ditën e gjykimit mos t'i bëj dëm fëmijët e vet. E kemi edhe hadithin e pejgamberit alayhi salam, i cili thot: "Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu." Vazhdimisht më ka porosit Jibrili për fëmijën, për rëndësinë e fëmijës, kam menduar se ai do të bëhet trashëgimtar. Çka nuk kuptohet se do të bëhet trashëgimtar, do të vinë atë drejtë në atë gradë që fëmijë do ta trashëgoj fëmijën e vet. Çfarë shumë që në pas mirësjellje, respekt ndaj njëri tjetrit për këtë arsye. Pra, të ishin disa nga argumente, edhe një hadith pejgamberit alayhi salam që na drejtohet: "Khairul ashabi inda Allahi khairun li sahibihi, wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi." Thot, më i miri prej shokëve është ai i cili ka raportet më të mira me shokun e vet, që është më i miri me shokun e vet. Ndërsa fëmiu më i mirë tek Allahu xhalla xhala është ai i cili ka raportet e mira, që është më i miri me fëmiun e vet. Këtu janë disa argumente nga Kurani edhe nga hadithet e pejgamberit alayhi salam që flet për rëndësinë dhe vlerën që ka fëmiu në Islam.